Përshëndetje, unë jam Lesa. Përshëndetje, unë jam Kiara dhe jemi në after party me Luana Vjollcës. After party me të dashurin apo hangover me shoqet? Hangover me shoqet. Kërcimi apo prezantimi? Prezantimi. Liçeni më i bukur është ai i Butrintit apo ai i Ohrit? Tek të dyja kam qenë, të dyja më pëlqejnë. Ku ke kaluar më mirë? Te ai Ohrit, jam dashur për shumë. Këngëtar apo bad boy? Këngëtar. Në lidhje apo single? Single. Ready to mingle. Liar. Në dasëm private apo dasëm tradicionale? Edhe tradicionale, edhe private, të dyja rrezike. Do shpenzo ka shumë. Nuse në Shqipëri apo në Kosovë? Të dyja. Seksi zjarrt apo dashuri me përqafim? Po thuaj të dyja pra. Seksi zjarrt me raste. Lahesh me bikini apo nudo? Me bikini sigurisht. Ku do shkojmë nudo këtu? E mirë si Christian Grey apo seksi si Cristiano Ronaldo? Asnjëri as tjetri. Halia. Seks në natyrë apo në një vend romantik? Në një natyrë romantike. Të jetë më i gjatë apo më i shkurtër se ti? Se kam shumë problem. E martuar me njeriu në gabuar apo beqare deri në fund? Beqare deri në fund. Normalisht. Faleminderit që na ndoqët. Mos harroni të bëni like edhe subscribe në kanalin e Luana Vjollcës. Përqafime.